Të dashur bashkëdhetar, po ju drejtohem sot si një mjeke onkologe me përvojë shumë të gjatë. Kam 36 vjet që luftoj së bashku me pacientët e mi kundra kësaj sëmundje kaq të vështirë, të gjatë dhe të lodhshme. Jam gëzuar shpesh kur kemi fituar këtë betejë, por dhe jam deziluzionuar dhe mërzitur shumë kur kam patur dhe humbje jete. Me këtë virus fatkesisht që nga ndryshe. Ky është një virus me sëmundshmëri shumë të lartë, me vdekje të shpejtë dhe shumë të dhimbshme. Shpesh i bëj pyetje vetes. Më falet mua që të vdes nga një grip? Unë them që jo. Ne nuk dim shumë gjëra mbi këtë virus, por dim diçka se si të mbrohemi ndaj tij. Dhe ato që ne dim janë, ju lutem, mbani distancën sociale me njëri tjetrin, mbani një higjienë personale dhe kolektive sa më të mirë, përdorni maskat nëse nuk keni mundësi të mbani distancimin social ose nëse jeni në ambiente të mbyllura. Së bashku, sigurisht me gjithë këto masa, do t'ja dalim. Të dashur pacient, ju lutem shumë, mundoni të zbatoni të gjithë rregullat që ne keni mi vënë në këtë spital. Përdorimi maskës është jashtëzakonisht i detyrueshëm brenda spitalit. Ju lutem mbani distancimin social me njëri tjetrin dhe prisni që të vi personeli shëndetësor apo koordinatori për të bërë takimin përkatës me mjekun. Ju lutem zbatojni këto rregulla. Së bashku edhe një herë të mundohemi ta mposhtim këtë virus që po merr i jetë njerëzish.